lajmërim për njerëzit. Dhe ky është një kumtim nga Allahu dhe i dërguari i ti, drejtuar gjithë njerëzve në ditën e haxhit të madhë, se Allahu është tërhequr prej marveshjes se i dhujtarve, e njëkohësisht edhe i dërguari i ti. Po, nëse pendoheni, do të jetë më mirë për ju, e nëse ja ktheni shpinën rrugës së drejtë, ta dini se nuk mund t'i shpëtoni djekje sa Allahut, e ti përgëzoj ata që mohuan me një dënim të padurueshëm.